Gazetarja investigative ruse Elena Milashina, e cila së bashku me avokatin Alexander Nemov, u bën subjekti një sulmi të dhunshëm fizik në Republikën e Çeçenisë, ndodhet aktualisht në një spital të Moskës dhe gjendja e saj është e vështirë. Dmitri Muratov, kryeredaktor i gazetës Novaja, për të cilën punon Milashina, u shpreh për agjencinë franceze të lajmeve AFP se gazetarja ishte rrahur brutalisht. Gazeta Novaja dënoi incidentin pas publikimit të një videoje ku duke Milashina në spital e qethur zero dhe duart e fashuara. Grupi për të drejtat e njeriut Human Rights Watch tha se agresorët i kishin qethur flokët dhe kishin hedhur sipër bojë të gjelbërt. Kremlini dhe udhëheqësi çeçen Ramzan Kadirov thanë se përgjegjësit për incidentin do të identifikoheshin. Kryeredaktori i gazetës Novaja ndërkohë u shpreh se Milashinës ishin thyer gishtat dhe se agresorët kishin kërkuar akses në telefonin e saj. Elena Milashina ka mbuluar çështjet e abuzimit me të drejtat e njerëzit në Çeçeni. Në Grozni së fundmi ndodhej për të mbuluar gjyqin e Zarema Musajevas, nënës të tre kritikëve të Kadirov që aktualisht janë në azil.